Serbia ka pretendime ndaj Kosovës, siç ka pretendime ndaj Malit Zi, te Kisha, siç ka pretendime ndaj Bosnës territorialisht. Pra Serbia për me rujt të qenërit faktor balkanik, Serbis më shumë i leverdis Kosova jo stabile sa Kosova stabile. Se në moment që e he Kosovën pej ekuacionit, në moment që Kosova stabilizohet, Serbia nuk ka ma, si më thonë, karta me përdurën për e si faktori stabilitetit, sepse i heket një kom. Pra ndaj, dushmëkon shumë na jë, shumë trush për larë, shumë jo vetë vetja, po mi besu diku i fjallët e tina mi mortë mirë qena, me menu që sa ma shumë na ashtu na marveshen me Serbi, na e natur përfitu. Jo, veç jave në fundit. Unë e kom një disa njerës të i thonë, një biznes ma ka që një ditë një print screen, tha, i shkruan të dikush prej partnerëve të jashtëm, s'më më marrë në Kosovë se është shqetësuese ajo që apo ndodhë në veri të vendit.